Jemi rikthyer në studio në Quo Vadis, me mua është bashkuar nën kryetari i Partisë Demokratike, zoti Edi Paloka. Mirëmbrëma zoti Paloka, faleminderit që jeni në Quo Vadis. Mirëmbrëma, faleminderit për ju. Edhe 6 muaj na ndajnë nga 25 prilli, nga data e zgjedhjeve. I kanë ndezur motorët e pushatës Partia Demokratike? Besoj, edhe ju e ndihni që motorët nuk janë ndezur, të shika kohë që janë ndezur. Madje në disa fronte, jo vetëm në përzjedhjen e kandidatëve që po bëjmë ndërkohë, por keni ndjekur gjithkohon edhe kryetarin e Partisë Demokratike që ka qenë gjithkohon në teren duke u marrë me çështjet e përditshme që lidhen me kryesisht me ekonomin, sepse ekonomis si që duhet tjetë në fakt, ne i kemi dhe në rëndësin më të madhe, pasi dhe pasojat që përvuajnë shqiptarët nga këto 8 vite shqeverisje, kanë reflektuar më shumë në ekonominë e shqiptarëve, duke i varfëruar më shumë, duke i lënë në një krizë permanente që i ka çuar jo vetëm në problemet ekonomike, po tashmë dhe ato sociale, shëndetësore, kur them shëndetësore, të gjitha llojeve. Për këtë arsye dhe ne jemi përqendruar kryesisht tek problemet ekonomike. Pra plani me 5 pika që prezanton zoti Bash është pjesë e strategjisë së Partisë Demokratike për të ardhur në pushtet. Pra është një nisje. Jo, pyetje e gabuar. Plani me 5 pika nuk është për të ardhur në pushtet. Është pjesë e strategjisë që ju po përdorni. Po s'ka lidhje me ardhjen në pushtet. Plani me 5 pika është bërë qartë nga Basha jo një herë, po 10 herë, që është mënyra se si kjo qeveri duhet zgjidh problemin akut që është çështja e trajtimit të Covidit, si nga ana shëndetësore, ashtu dhe nga ana financiare. Pra, ndërsa bëni premtime për si do të vepronim ne, nëse do ishim sot në qeveri. Dhe sigurisht të gjitha ato pika që janë thënë, që duket që Rama nuk ka ndërmend të zbatoj, qoftë për dhënien e bonusit për ata që janë pa punë, 1000 euro, nuk e di sa është. Po sa e mundur është në një realitet si Shqipëria për të realizuar objektiva të tjera. Janë shpjeguar me detaje nga zoti Basha se si ja merr rastin në fundit. Po, le të marrim për shembull 75 milion euro për incinerator inekzistues në kohë krize si kjo. Dhe thuhet nuk kemi para për t'u dhënë shqiptarëve. Mjafton kaq 75 milionë euro. Ka pasur në fakt një reagim të zotit Veliaj në lidhje me çështjen e inceneratorëve. Po nëse ju vazhdoni mund të vazhdoj, jo, meqenëse më pyetni zotin Veliaj, do a mund ta citoj? Jo, më citoje, po thjesht do bëni për të vjedhur jo, televizikusit. Sepse zoti Paloka, besoj edhe ju nga që keni qenë edhe në qeveri edhe në opozitë, dini mirë se kur është në qeveri, jo, në fakt po nuk keni qenë ministër, po ka qenë Partia Demokratike në qeveri edhe ju keni qenë një nga eksponentët, se sini larguar asnjëherë nga Partia Demokratike, kështu që në qeveri për fat të mirë. Dhe e dini shumë mirë që në opozitë është shumë lehtë për të premtuar, por kur vjen në qeveri është vështirë për të mbajtur premtimet. Për shembull, një nga premtimet që ju keni prezantuar tek ky plan me 5 pika që unë pyes mund të kalojmë, do vazhdojmë dhe të inceneratorët pak më vonë. Për shembull, çek 1000 euro për çdo biznes të vogël, çek për pensionistat, dyfishim i pagës mjekëve dhe i infermierëve. Në një kohë kur flasim, po patjetër që i përsëris. Ti do thua nga do dalin. Po, nga do dalin. I që pra këtyre 75 milion euro thash janë vetëm inceneratorët, 75 milion euro. Bëj aritmetike thjeshtësh. Dalin ato dhe ca tjera, edhe te projt. I kemi bërë me shifra që në fillimet e krizës dhe të pandemis, ju a kemi ofruar recetat, gjë jo e zakonshme për një qeveri, për një opozit, i kemi ofruar recetat gatshme. Dhe Rama për fat keq, se i det i ka zero, e vetëm ja i det që ka i dhe ky Velia janë se si të vjedhin, vetëm këtë din bëjnë ata, me gjithse i ka marrë të gatshme, edhe kur i ka implementuar tek tuk i ka implementuar mbrapsht. Është e vetë një opozit tash që ja ka dhënë edhe me formula, me logaritje, ku ti marim parat e ku ti qojnë. Por, kur do që 34... ti fusësh parat në gjep dhe paguan 75 milion euro për incineratorë që nuk ekzistojnë dhe 20 milion euro 1 km rrugë dhe gjitha këto për ti futur në gjep.
kur vjen edhe paratë që po të ofron Evropa, se do dalin janë pazaret e tjera këto, ato të tërmetit, se s'kemi fyrë akoma ke ato, se ka skandale aty që këta duhet. Pak vonë se ndërkohë ka filluar një ditë. Duhet burg nga i pari ke i fundit. Duhet përplasen në burg, tjedhen në burg. Të gjithë, nga i pari ke i fundit. Nga Ametaj, ke Rama, ke Veliajt, gjithë. Nga Ametaj? Janë, po po, Ametaj, sa Ametaj, po, menaxhon ato parate. A i po i fut në përgjepa ato të tërmetit. Kështu thoshte edhe di Rama 8 vjetë më parë, do po, fusta liberishë në burg. Po, për fatë mirë, jemi 8 vjetë në basi ka qenë Rama në qeveri. Edhe shqiptarët mund gjykojnë. Qa kemi thënë ne, qa kemi bërë ne, në kohën e Berishës, kur kemi qenë qeveri, dhe çfarë ka thënë ky zotëria dhe çfarë po bën? 34.6 milionë euro investimi i Tevelin. Po, ja, atë ishte duke cituar. Kur thonë Teveliaj, nuk ka ndërtime, moratorium ndërtimesh në Tiranë, dhe tash i po ndërton, ka ngel vetëm poshtë Kalit Skënderbeut filloi të bëjë ndonjë ndërtim. Mirë, le të vazhdojmë të flasim sërish për planin me 5 pika të Partisë Demokratike. Kjo është ajo intereson shqiptarë. Ajo intereson shqiptarë. Pra, nëse ju sot Paloka do kishit qenë sot në qeveri, vetëm çështja e financave do të ishte ndryshe nga mënyra se si po sillet qeveria apo do të kishit një tjetër strategji dhe një tjetër qasje për menaxhimin e situatës së Covidit. Pra, vetëm për testimet dhe për çështjen e pagesave? Atëherë, nëse flasim për pandeminë. Për pandemin dhe për Covidin. Edhe një herë për përsëris, ka qenë e vetmja Partia Demokratike që ka mbledhur specialistët e saj, dhe që janë për fat mirë janë më të mirë se specialistët që ka qeveria, dhe ka dhënë në çdo hap mënyrën se si ne do të vepronim po të ishim qeveri. Qoftë për anën e trajtimit shëndetësor të pandemisë, qoftë për atë për anën ekonomike. Pra që edhe qytetarët që do të kishin probleme me shëndetin të trajtoheshin si duhet, edhe të ishte mbuluar financiarisht e gjithë kjo krizë, siç kanë bërë vendet tjera, mase nuk. Po në vendet e tjera, po. Nuk e kemi bërë vetëm ne. E dini ju që Serbia për shembull se Rama justifikohet jo pandemia, jo kjo, jo ajo, prandaj kemi këtë rënje skandaloze ne. E dini që Serbia është meritje? Të rasteve. Po, jo të rasteve, jo, meritje ekonomike. Meritje ekonomike. Serbia, po. Edhe ajo ka kaluar pandemin, po. Është thjesht çështje e mënyrës se si menaxhohen këta që janë sot në qeveri. Qoftë tërmetin, qoftë pandemin, dhe si vazhdojnë për fatke. Partia Demokratike do ta kishte mbajtur vendin të izoluar 3 muaj se që bëri Edi Rama? Kjo është çështje që e përcaktojnë specialistët. Po, sepse ajo solli uljen solli këtë krizë ekonomike, bizneset ankohen se për shkak të izolimit ne patëm tërë, çështje strategjie. Ne kemi mbajtur qendrimet tona hap pas hapi, e kanë përcaktuar specialistët dhe kemi bërë të qarta. Sigurisht ne nuk jemi për të tallur me shqiptarë, siç është tallur Edi Rama, dhe siç po vazhdon tallet me këto absurditetet dhe idiotësitë që janë thjesht. Të tipit? Thjesht bavitje, po zërit kujtoj budalliqet e pandemisë. Ku ti referohen? Që deri në ora 8 nuk ka pandemia, mbas orës 8 ka pandemia. 100 metra nga shtëpia. Po këtë se ka vetëm në Tiranë, edhe vende të ndryshme kanë nga ora 9 sot deri në orën 6 të mëngjesit kanë një izolim. Në deri në 100 metra nuk të ka pandemia, po kalove 101 metra të kap. Këto budalliqet, po pse edhe kjo e maskave sot? I keni parë njerëzit nëpër rrugë si janë? Asnjëse pa maskë. Gjithë e vejnë këtu. Shifini. Po, zoti Basha duket se ka tjetër qasje përse e përket maskave. Sigurisht, zoti Basha dhe specialistët kanë qëndrim në tyre, normal. Ju keni qëndrim ndryshe nga Lulzim Basha për maskat? Qëndrimi personal nuk ka fare rëndësi në këtë rast. Personal. Ju jeni eksponent i rëndësishëm i këtij zoti Basha. Jo, po nuk ka lidhje, është tjetër politika që ndjek një parti dhe tjetër mendimet që mund të ketë çdo individ brenda një partie. Po pra, se duket sikur janë të unifikuar zoti Basha dhe zoti Rama përse e përket çështjes së maskave. Kemi mendime të ndryshme. Po në fund fare, partia vepron me një qëndrim. Merret një vendim dhe ka një qëndrim. Dhe qëndrimet zyrtare janë ato që ju i njihni. Po pra, dhe duket sikur janë në të njëjtën linjë me kryeministrin Rama, për sa i përket çështjes së maskave që cituat pak më parë. Pra, po të them, rregullat tek ne i përcaktojnë specialistët se si duhet veprohet. Dhe nuk është çështja madhore kjo e maskave. Është një nga çështjet. Kjo është më banalja. Një nga çështjet. Më banalja është kjo. Le ta nisim nga kjo. Po, është më banalja, ju mund ta nisni nga kjo, siç e niset me
ato tjera të kotë që s'kanë asim vlerë. Ne e nisëm me çështjen e maskave, po ndërko pyeta edhe për izolimin dhe pra, qytetarët shqiptarët nga kuptojnë, nëse ju do ishit sot në pushtet, qëpar do të bunin ndryshë? Ja, pra, kemi thënë dhe ke më të qartë, me 5 pika, më të thjesht, nuk mund të bëhet. Edhe në aspektin se si do e trajtonim nga ana shëndetësore dhe nga jo ekonomike. Më thjesht saq dhe ju a thot basha për ditë, edhe për ju që nuk e pas këni parë. Ne e kemi parë shumë, unë e kam parë shumë shpesh, në fakt, zotin basha duke edhe citova pak më para. Ajo është çfarë do të bënim ne nëse sot do ishim qeveri. Dhe ajo është çfarë do bëjmë mbas 25 prillit për të zgjidhur, le të themi, krizën momentalisht. Të këtyre njerëzve që kanë ngelur pa punë, që nuk arrinë të mbulojnë shpenzimet. A dini ju që janë gati 1000 euro shpenzime për një trajtim Covid-i? Po, e dim që është një trajtim shumë. Dhe si do ta realizoni këto, si do t'i jepni këto? Të da them prapa të inceneratorëve. Po, atë shumë mirë. Minimalisht. Do anulloni kontratat, do rishikoni kontratat. Çfarë do të bëni? Se ndërkohë ato janë duke u funksionuar, inceneratorët janë duke u ndërtuar, po ndërtohen ndërkohë. Të gjitha kontratat korruptive do të shihen. Nga e para ke fundi, jo vetëm inceneratorët që janë skandal. Kjo do të marrë kohë. Sepse ju janë dhënë inceneratorët, e keni parë. Gjithë të ditë denoncimet, i ka marrë një njeri. Të tre, pavarësisht se janë fshehur me emrat ndryshëm, me firmat ndryshëm, me firma Guack, një njeri ka të tre inceneratorët, që s'ka asnjë lidhje me inceneratorët. I kanë marrë firma që janë regjistruar një ditë para se të bëhet ajo farsa në kryeministri, ku brenda gjysore janë dhënë 17 vendime dhe janë dhënë 75 milion euro duke u tallur me shqiptarët. Dhe kjo sigurisht që nuk do kaloj lehtë. Jo vetëm për ata që kanë emrin mbrapa firmave, po duke filluar nga Rama. Kurse ajo që juve pyetët dhe që ju intereson ku do gjen parët, mjafton mos ju jepte, Po pra, ndërkohë janë kontrata të firmosura. Anullimi tyre nëse shkojnë arbitrazh ka një kosto shumë të lartë për qytetarët shqiptarë. Rikë pyetja që bëre. Po pra, dhe pyetja ku do t'i gjeni lekët sepse ndërkohë janë lidhur kontratat lekë të tjerë. Sikur të merrnin për një moment sikur to të ishin kontrata të rregullta. Po. Dhe çdo gjë, çdo pikë mos kishte asnjë kundërshtim, asnjë kontestim nga ne. Në moment kur ti je në një krizë, je në një pandemi dhe ke dhe një krizë që e shoqëron këtë pandemi, krizë ekonomike, si mundesh ti të marrësh para dhe ti hedhësh në plera, sepse këto janë para të hedhura në plera. Tani dhe plera duhen pastruar, zoti Paloka, apo jo? Se nuk janë pastruar plera deri dje? Si do pastruar? E pam, se si ka qenë. E dim se si kanë qenë. Me tre inceneratorë, nga të cilët vetëm njëri mjafton për gjithë Shqipërinë. Ajo është çështje studimi më pas, ë? Dhe që nuk punon asnjë në fakt. Mirë, duhet kohë për të ndërtuar apo jo? Po, si po mbledhen plerat, si po pastrohen plerat? Mirë, duhet ndërtuar apo jo? Si janë pastruar 30 vjet plerat? Edhe dim se sa probleme kemi pasur me plerat. Nuk dua ty dhe ke kjo pjesë sepse thash, ju ka thënë Basha, ju ka sqaruar me detaje. Ka pasur një projekt gjerman dhe të Bankës Botërore për këtë çështje. 34.6 milion euro vetëm investimi. Vazhdo të citoj Ramën e Veldin. A ishte kaj, se përreshit i dokumenta. Ramën ka fillu e në zjedhe Facebooku, gjenjeshtarme, i dhe fake news. Sa i delë surrati në Facebook, i dhe Facebooku fake news. Për gripin spanjol ishte ajo, zoti Paloka. Nuk e duhet t'i esh vetëm ti dhe nuk e di kush tjetër që vazhdoni besoni që sa thot Ramën e Veljese. Unë e citova nëse e besoj apo jo, kjo është tjetër gjë. Në vërtetën, tani, jo atë që thot Ramën. Për mes dokumentave që kanë nxjerr Veliaj, investimi i zotit Basha ishte 34.6 milion euro investimi fillestar. Ke thoj, është gënjeshtër, ma i nuk e kështon vetë si qënje reale. A i vetë është një gënjeshtër. A i vetë është një gënjeshtër. A i vetë nuk e di më se kush ka qenë dikur, a i shumë maska, a i shumë forma falso ka marrë, sa i vetë nuk e di më kush është. Ju më citoni mua... A i sot është kryetari bashkisë të Tiranës. Më citoni mua, po më është, edhe a i... Zoti Paloka në i mandatë të... Janë dhe 6 jetë të tjerë që i ka emruar Rama. Sepse ju nuk morët pjesë në zjedhjet e 30 qëshorit. Po se që ka bërë Tiranës, si që ka bërë Tiranës ky plehu dhe që po i bëjnë Shqipërisë plerat e tjerë që janë qeveri, atë të dashovi me 25 prill këta. Që do shqipa 25 prill? Me 25 prill. Kështu që është apo së kryetar bashkije, i kryetar bashkije për qarë, për shkatruar Tiranën. Kryetar bashkije votuar nga qytetarët shqiptarë, sepse ju nuk ishte një alternativë në zgjedhjet e 30 qershorit. Por kjo është...
edhe ata që I quan me detyrim, që ishin punë shtetit dhe I quan me detyrim, doni t'ju atë citoj që a I shkruan, me gjithë tim citon atë, të të kujtoj ca nga ato që I shkruan I qyretarë në fletë votimi. Po duhet vëmë punën e kuqe pastaj. Po kjo nuk është një gjë që ka ndodhur vetëm në këtë zgjedhje, ëh, që shkrimet të qytetarëve shqiptar në fletën e votimit kemi parë shumë 10% e shqiptarëve në rang vendi me detyrim dhe ata që shkuan me detyrim janë mbushën mirë formularët, janë morën me libër shtëpie. Por ai sot është kryetari I Bashkisë së Tiranës dhe merr vendime për qytetarët e Tiranës. Kjo është fatkeqësia pra. Kjo është fatkeqësia. Fatkeqësia mund të ishte edhe që opozita nuk u përfaqësua në zgjedhje dhe nuk I dha mundësi qytetarëve shqiptar që të zgjidhin. Qeveri si kjo dhe me një plesje ai që është kryet bashkisë. Çfarë do bëni? Do merrni pjesë as në zgjedhjet e 25 prillit, se këta janë prapë përballë. Do marrim dhe do t'i thyejmë brinjët të dyve. Të dyve do të kjo ngelet për të parë në 25 prill. Atë ta shofësh, edhe ti bashkë me ata. Ngelemi prapë, thash edhe një herë. Do, kur them dhe ti, gjithë do ta shohin me 25 prill. Ngelet për të parë, do jemi këtu në këtë studio edhe pas 25 prillit, zoti Paloka. Do jemi. Ndalemi pak në zgjedhje. Nuk I dihet do jeni apo jo se validitet I kanë bërë gati sa po. Ku do të shkojnë? E keni parë këto vizitat që bën Rama her pas here private, the rrotën në përballë. Ai është kryeministër. Po pra, që edhe vizita duhet. Po janë ato vizitat private që bën në për Ballkan kështu, me sa miq që ka kështu si personal. Si ka mohuar miq në Ballkan. Ndalemi pak te zhvillimet brenda Partisë Demokratike. 4 muaj jeni duke realizuar procesin e përzgjedhjes së kandidatëve. Ju e ndoqët të proces në DEG, si shkoi ai? E ndoqja në gjithë Shqipërinë, sepse ne ishim të organizuar dhe kemi lëvizur në gjithë qarqet. Është një proces që rezultatet I ka dhënë vetë, sigurisht. Bëhet për herë të parë dhe ka nuk është perfekt, ka pas problemet e veta, por mendoj që rezultantja është pozitive. Ky është një model britanik, sa I përshtatet ai mentalitetit shqiptar. Na I përgatitën britanikët si model, unë e kam thënë me shaka që modeli është britanik, ne nuk jemi akoma britanik. Dhe I përshtatet kuptohet... mentalitetit shqiptar, I ri mentalitetit shqiptar. Fash është rasti I parë që provohet dhe nuk mund të nxjerrësh një konkluzion për këtë. Ka pasur defekte, por kryesorja është që më tepër kanë gjallur pozitivitet, entuziazëm këtë demokratët dhe është parë pozitivisht. Thash, ka pasur tek tuk dhe do ketë, si çdo proces tjetër, si çdo garë në fund fundit, edhe pak naqësi. Dikush ka pretenduar më shumë, dhe nuk ka marrë atë që ka pretenduar. Pra, këto janë fenomene që ndodhin në çdo garë. Por ajo që është kryesorja është që ne ju premtuam demokratëve që do t'ju alem ju në dorë dhe realizuam. Ndryshe nga ky. Po, nga 3600 kandidatë që ishin fillimisht. Ky ajdut I gjatë që filloi edhe këtë ta kopjoj shtrembër këtë tonën se ngeli blof, edhe tha unë tha po juftoj në online të më thoni se kush janë deputetët. Propozo deputetin tënd. 20 deputetë të rinj do fute nga kjo platformë në listat e Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme. Kështu është. 3600 kandidatë. Si e kanë? Keni një ligj dekriminalizimi që ndalon këtë apo jo se ti Paloka? Po, kanë familjar ata se ja ka gjetë ilën dhe asaj. Tani po të hym çështjeve të fisit pak e vështirë është në një vend vogël si Shqipëria apo jo? Po ja që I gjen ai. Ndalemi pak vazhdojmë flasim për këtë. Flasim për këtë. Nuk ka socialist intelektual. O duhet të jetë me vrasje, me përdhunim, o me grabitje. Ha? Këta përfaqësuesit e denjë të Po këta janë mazhorantë sot, Ramës. Si? Janë mazhorantë sot, personat që ju I rrëfë. Kjo është fatkesia, pra. Po mirë, këtë e thua me mburje ti që janë mazhorantë sot? Ju i konsideroni të ty? Për të parë. Tur për mua si për shqiptare, po, që ke këtë qeveri dhe këtë mazhorancë. Në para punës është një qeveri e votuar nga qytetarët shqiptar, ka një ligj dekriminalizimi që ndalon persona me rekorde kriminale të jenë në parlament dhe këtë e keni konsideruar sukses ligjin e dekriminalizimit. Dosjet që ju kanë nxjerrë jo institucionet shqiptare, ja kanë nxjerrë nga jashtë, se si janë tan qeveri. Apo I keni harruar ato dosjet? Ha? 339-184, ja ruat. Po ju ishe që me Damian Gjiknuri nuk ulemi në tryezë të bëjmë reformë zgjedhore. Mu përgjigj për atë që them unë, jo për atë që do ti. Dhe ju në 2017 përballë tyre keni pasur një rezultat më të dobët se në zgjedhjet e 2013-s pas 8 vite. Në atë të avdylajve. Në 2000 Në 2000, kjo nuk më takon mua, kjo I takon prokurori, zoti Paloka, për ta vendosur. Si në prokurori? Prokuroris, prokurorit përgjithshëm që është sot, spaku që është sot në funksion, si takon mua. Prokurorin e qështjes
e çoj kudeshi me prokurorin PPP që vurit për gjithë. Jemi në një vend demokratik ku institucionet duhet të bëjnë punën e tyre. Prokuroria bën dhe nuk më takon mua që ta them. Do ta bëj, unë jam gazetar, prokuroria bën punën e vet. Po edhe qytetarë këtij vendi, nuk jemi vetëm gazetarë. Si qytetarë vetë votojnë një herë në 4 vjet. Madje si gazetarë që detyrohen më shumë. Po edhe thjesht si qytetarë duhet ndihesh e keq. Që qeverisesh nga ata që unë përmënda. Dhe jo ta thuash me mburje, po këta kanë marrë votat. Këta, ju thoni që janë persona me leve... Ju jeni e knaqur që këta përdhënusit, burgaxhit... Kush është përdhënus sot nga kabineti qeveritar? Ata që kanë qenë dhe i kemi nxjerr me emra. Ata që kanë qenë, kush janë sot? Kush janë sot, zoti Paloka, në kabinetin qeveritar, kush është përdhënus? Ky i pari. Ky është përdhënus? Po, po, ky ka përdhënuar. Ky ka gjithat zezat e atyre që kanë vënë për fat qytetarët. Ky i ka të gjitha zezat, sepse ky i ka zgjedhur me dorë ata. Dhe ky është ai që lulzin bashën në dy palëzjetje? Ky i zgjodhi pra të qëllim, me të vetë me në arsye dhe me të vetë në CV. Se po mos kejtë në CV, nuk do t'i zgjidhte, sepse ky është më i ndyri nga ata. Ligji dekriminalizimit ka dështuar si pasjush, zoti Paloka? Çrëncika, ne bëm një ligj. Ne bëm një ligj. Ju bëni një ligj, ju investuat në atë ligj, ka dështuar apo jo? Nga parlamenti, një pjesë të atyre që kishte futur ky. A e fshit? Megjithëse i kundërshtoi. A e fshit? Por sa ku i fshin do thotë që parlamenti është i pasur, mua pse duhet të ngjitur? Thonte ky kshu e ky ashtu, edhe bënte humor, se ka dhe humor tholl ky, ka dhe batuta. Të gjithë u fshin ata që i morin mbrojtje ky. Nga ai ligj që bëri opozita. Po pra. Me mbështetjen e partnerëve. Po pra. Po pra, po. Tani pse duhet mbitur mua nga kjo që është fshirë ky parlament? Po kjo domethënë, e bëri ky, u rregullua të fshihet ta harrojmë, ë? Do të flasim për Partinë Demokratike? Ky është. Do të flasim për procesin e përzgjedhjes kandidatëve brenda Partisë Demokratike. Jeni opozitë dhe jeni një alternativë, do të jeni një alternativë në zgjedhjet e 25 prillit apo jo? Jo, nuk do jemi një alternativë, do jemi ata që do marrin pushtetin. Kjo ngelet për të parë, zoti Paloka. Sigurisht për ju po, për ne është histori e mbyllur. Po ky është problem. E po, problemi ju. Nëse do të shkoni në zgjedhje të bindur që jo joni. Dhe jeni pak vonë në zgjedhjen e drejtuesve në secili çart. Në këtë rast, që janë 80% shqiptarë. Por se me kë janë shqiptarët një letër të parë? Nuk duan ta shohin më. Sa janë? 80% dhe po ta them me rezervë madje, sipas shifrave që ka marrë ai. As 10% nuk i kanë vënë. Referoni zgjedhjeve lokale, pjesëmarrës në zgjedhjet lokale. Ajo po e po, jo, jo, po flas për sondazhet që i bën ai. Cilat sondazhe? Se hoqet aty apo? Mund ta rikthejmë sërish nëse ke dëshirë që ta shikosh, mund të rikthehemi patjetër. Procesi i zgjedhjes me sondazhet aty vet. Vetë kënaqësia para zgjedhjeve është shumë problem për forcat politike. Atë fjalën nga i vend tjetër. Vetë kënaqësia para zgjedhjeve është problem zoti Paloka. Shkojnë Durrës? Jo, tha do jem në Florë. Pra. E konfirmoj. Ka ndrur 3 herë merr në javë. Pra. Këto si shifni ju? Shifni? Ne i shikojmë të gjitha. Jo, nuk ne i shikojmë të gjitha. Po shifni ju ata që do të shofi. Do ikin Durrës tha. Shkojnë Durrës, testoj, kush ishte testimi? Lodhi 3 bandit. Ky ishte testimi që bëri ky. Sotë Paloka, ky tha që do jem në Florë, po ju në Partinë Demokratike, dini se ku do jeni zgjedhjet e 25 prillit? Nuk është në Florë, jo. Prapë ndroj. Se mbasi vajtin Durrës dhe nuk i doli gjë, tha, unë tha nuk i ndajem Vlorës, tha, kote kanë ata që hapin tha shëfeme, e tha vetë do i kënë Durrës. Dhe mas dy ditësh, hapin i kronikat, tha prapë, po edhe po mos jem Vlorë, tha, fizikisht, me zemër do jem tu. Pra prapë nuk është Vlorë, brënda dy ditësh, brënda një jave ndroj të rejë. Po Partia Demokratike, kur do t'i vendosë drejtuesit e saj, nëse t'i linë qartë? Kjo Partinë Demokratike. Po, për jo, shpedje, kur do t'i vendosë ne? Jeni pak vonë të proces? Përderisa ne i hymë një procesi të përzgjedhjes kandidatëve, duhet të qëndrojmë ti procesi deri në fund. Se po ta bënim si Rama, sigurisht uleshim zyrë, shifnim kush është më horri i qargut, kush ka vrarë më shumë, kush ka prerë më shumë, e vendim parë në listës dhe kishim gjetur problemin. Po ne kemi hyrë proces tjetër. Ne ju kemi thënë njerëzve. A mund të prodhoj ky proces shumë të pakënaqës zoti Paloka nga 3600 kandidatë që ishim në fazën finale, në 140 kandidatë për deputet? Pakënaqësi gjatë procesit mund të ketë pasur, është normale. Por, absolutisht, për dy arsye, edhe pse ne këtë ja kemi lënë dorë njerëz, po edhe pse të gjithë ata që kanë kandiduar dhe në këtë fazë, janë të qartë që kanë qënë, le themi, janë në pjesën e elitës Partisë Demokratike, nuk janë të përjashtuarit, për kundras janë elita e Partisë Demokratike, se jo më kotë janë propozuar nga antarët e Partisë Demokratike, dhe kaq logjik. Po baza ka kërkuar dhe rikthimin e figurave të vjetra, një pjesë e bazës. Në Partinë Demokratike funksionon, që ta dim që nga 140 deputet që ka parlamenti, 4000 nuk mund bëhet.
Kështu që jemi ne koshient, janë dhe ata koshient për këtë. Rëndësi ka që ata do të jenë pjesë e fushatës, do të jenë madje në bazë fushatës, dhe e me 25 prill, kur ne do të fitojmë me gjithë këta që përmendëm. Baza ka kërkuar dhe riktimin e figurave të vjetra. Ku ti thot vjetra se s'di unë, se i vjetër jam dhe unë, kam 30 vjet në Parti Demokratike. Po ju jeni akoma atë. I referohem zonjës Topalli që kërkoi baza e Shkodrës. Zonja Topalli dha përgjigjen e vet, e keni lexuar, besoj e keni dëgjuar. Për shkak të formularit që ju dorëzuan. Jo, jo, këto janë pastaj prralla me mbret. Mendoni se mund ta dëmtoj kjo Partin Demokratike në zgjedhjet e ardhshme figura të cilat kanë qenë? Pastaj, përkundrazi. As partia e zotit Patosi? Se ka parti tjera? Po, ka, është bindja demokratike, është partia më e re në parlament. Janë votuar këto parti në jërë? Janë votuar në zgjedhjet e fundit lokale. Me një rezultat modest, sepse kishte shumë pak kohë. Ja, prandaj po. Mirë, ndalemi pak te kalatët. Është e qartë, apo e kemi e në të qartë në këtë moment nëse partia demokratike do të jetë në të njëjtën listë me lëvizjen socialiste për integrim dhe aleatët e tjerë, apo opozita e bashkuar do të jetë me lista më vete? Do të jemi formulën në optimale, që të gjitha votat që janë për ne dhe që sot thash përbëjnë 80% shqiptarve të vinë tek ne dhe me gjithë lodrat manipulimet që tenton të bëj Rama me këto ndryshimet ligjore, kushtetuese që ndryshon rregullat e lojës kur loja ka filluar, t'ja minimizojmë ato dhe të marrim çdo vot, do të jetë formula më optimale. Edhe me lista të ndara. Ska rëndësi, kur ta specialistët tanë na thonë që kjo është mënyra që ne marrim gjitha votat tona dhe nuk merë do të Rama nga votat tona si që ka projektuar. Largimit të në një aleati pas procesit të zgjedhjeve, jo. Zoti Paloka, dhe pas rezultateve? Opozit më të fort, më të konsoliduar se kjo, unë s'kam parë në 30 vite, kështu që nuk kam pse... Po, një nga aleatët tuaj kryesor, zoti me diu, ka kritika. Për zotin Basha, sepse mungon fryma të taj. Ne jemi përshëndruar shumë në akuza, po mungon fryma. Këtë se di, se kam një gjuhë, në base e keni një gjuhë ju. Êshtë në insertin që do të transmetoj. Po, vetëm fryma së mungon këtu. Thash njerëzit, paktën me që ka shofun, që kam parë kër i ra Shqipëris nga cepin cep për procesin që patëm, dhe nuk takova demokrat. E kam thënë edhe e kam shprehur dhe publikisht. Për fatë mirë ishin socialistët që më vinin të takonin dhe në zonat më të majta, duke filluar nga Vlora, nga di Brazhdi, se janë figurat të aty, keni parasysh ju, më vinin vetë dhe jo njerës që kishin gjelë për buk në gojës, sa ta janë shumicë socialistë që kam pritur të marrin pak të një vënd punë dhe janë edhën rrugë, se janë marri lindasit dhe banditët janë futur në përvënd e punë, por biznesmen, pronar lokalesh, dhe më kanë ardhë dhe më kanë thënë me qëtësin më të madhe. E di, më tha, s'poj për menë, se s'duhet t'i për ishpun kotë, e di, më tha njëri që të kanë thënë që jam socialist, socialista jam. Po ky pleo, tha, duhet qëruar një orën partë. Ndërkohë, ka pasur akuza edhe brënda Partisë Demokratike, se gjithë kjo procesi që ju i referuat edhe pak më parë, ka kryuar konflikte edhe brënda Partisë. Zotë Ristane, për shumë, ka pasur akuza ndaj grida dumës, që ka punuar kundër. A mund të kryoj kjo konflikte dhe përqarje brënda partisë? Falemderi që më jetë informacionet të tila se unë ledzoj për ditë... 4 ditë më parë ka për tani, edhe këtë nuk e keni parë? Jo, se kam parë. Falemderi që më jetë informacionet... Ka punuar kundër, ka thonë zotë Ristani. Grida Duma, pavarësir se kishim një marveshje të nënshkruar që nuk do të punonim kundër njëri tjetëri. Të e dinë ata, që mund të themu për këtë? Ndërko... Ka punuar kundër, unë se ditë si punohet kundër, po... Gjdo të ndodh me kandidat të cilët kanë qënë deputet, të cilët kanë qënë në zgjedhjet e kaluara, si Klevis Balliu, apo Astrid Veliajt, të cilët janë përjashtuar nga antarësia. Aty thash ka një proces që sigurisht, pavarësisht se që ndodhi me Klevisin në Pogradec, nuk besoj se ja ullë vlerat fare Klevisit, është figurë që është vlerësuar, a i në fakt aktivitetin e ti, pavarësisht se ishte i zgjedhur për gradec, e pati në Tiranë dhe kryesisht në Unaz në Re, dhe ka marrë mbështetjen totale të gjithë atyre qytetarëve që ka pasur në krah, se si do të vazhdoj procesi, thamë, ky proces kështu ishte, do të shohim dhe... Nuk do të jenë në listat për deputet, por sa kohë janë... Kryesia dhe thash, do të ndiqet procesi, si që është zhvilluar, por kjo zë thot që Klevis apo tjerë që nuk kanë kaluar në këtë proces, kanë humbur vlerat e tyre dhe
janë figura që Partia Demokratike ka luksin ti largoj nga vetja, për kundrazi. Për mua janë figura që... Tani, ose antarësia ka gabim, ose... Arsyet pse mund të të votojnë kundër, thash, Klevisi për fat të mirë apo të keq, e pati gjithë aktivitetin e ti në Tiranë, si deputet dhe në unazën e re kryesisht. Pra, basa ato në pogradec mund të ndjerë pa përfajsuar, apo nuk e di si e kam parë, pasaj edhe këto lojë aty në këtë proces që ta luftoj njërin se është me i fort, se mos më zhej venin, ka dhe nga këtore. Mos, ne nuk jetojmë në një sferë qelqi perfekte që nuk ka fare... Zotë Paloka, ku do tjetë betëja më e fort në zjedhjet e 25 prillit? Cilat janë qarqet që ju mendoni që të bëni diferencën ose ndryshimin e madh në këto zjedhje? Me logaritje, Tirana, Durrësi... Me logaritje tona ne do bëjmë ndryshim gjithë qarqet. Edhe ka ato që duken më të pandryshushëm. Për shembull, kujt qytete i referoni? Ka qarqe që si Gjirokastra për shembull që duket sigur numrat nuk ndryshojnë. Kuksi më vështirë, po them që dhe në qarqet që duken më të vështirë për të ndryshuar, se është çështje formule aritmetike, ne me llogaritë tona do të ndryshojmë gjërat. Ndryshoj diçka, ndryshimet në kodin zgjedhor, ndryshuan në qarqet e mëdha, ky efekt do jetë shumë i ndjeshëm. Sa janë pretendimet tuaja për zgjedhjet e 25 prillit? Po unë s'kam qejf them numra, kështu unë mjafton që ai 80% i shqiptarëve që nuk duan Ramën është real. Pastaj mandatet mund të lëvizin, por t'jeni të bindur që kapim mbi 80 mandate. Mbi 80 e po? Po. Por nëse nuk arrini që të bëni dot shumicën në zgjedhjet e 25 prillit, çfarë do ndodhë me Partinë Demokratike? Unë them do marrim 80 mandate, por nëse, kjo është... Ti më thua në qofse... Por nëse, nuk me... Po si mund t'i përgjigjemi pyetje të tillë, kur unë kam mendim tjetër? Mu sa po thash, do marrim pak në 80 mandate, ti më thua në qofse. Ju mendoni se edhe në zgjedhjet për pushtetin vendor nuk do të realizoheshin, por ja që u realizuan. Në alesia bëjmë... Tani nuk do mërë... Nëse... Në 7 vite opozit, kë konsideroni si arritjen kryesore të Partisë Demokratike, Zoti Paloka? Në 7 vite opozit? Opozit. Faktin që ka disa, jo një, po fakti që sot, edhe njëre për sëris, 80% e shqiptarve janë të bindur që hapi parë që duhet e edhur është largimi i Ramës dhe i kësaj qeverie, është dhe merit e opozitës. Nuk është vetë merit e Ramës. Rama ka merit në vetë dhe ka të plot. Nëse këtë e konsideroni merit? Ju a ka nëzirë jetën shqiptarve sa ka mundur, dhe në basi i ka shkelur me këmbe dhe i ka poshtruar, i ka varfruar dhe pasaj ka dashur e titalë, dhe kjo është merit e Ramës. Por, sigurisht në 7 vite, që përbëhen 8 në fakt, opozita ka qenë gjithë kohon në pozicionin e saj më optimal. Ka qenë një opozit luftarake, me djegje mandatesh, protesta, bojkot zgjedhjesh. Ka qenë një opozit. Po, me... E kanë dëmtuar? Ja këdoni një merit tjetër e Partisë Demokratike. Të gjitha këto që ju përmëndët, djegje mandatesh, brakisje zgjedhjes, si që thatë ju e tjera tjera, fillimisht u sulmuan, e mbani mend apo jo? Edhe nga ndërkombëtarët. Dhe vazhdojnë ende edhe sot që të kritikojnë. Nuk ka ndryshuar asnjë qendrim në lidhje me këtë çështje. Jo, nëse e keni ju në mendje se ndërkombëtarët e kanë kritikuar dhe nuk e kanë përgëzuar në asnjë moment lënien e mandateve dhe mos pjesëmarrjen në zgjedhje. Do vazhdosh të bësh debat me mua, do më lesh përgjigje. Po, me ju po ke debat. Atë realiteti që nuk është fare ky që thua ti, ka qenë që në atë moment ne u vum në sulm nga të gjithë partnerët. Sepse me logjikën e tyre normale ata nuk e pranojnë. Ata nuk pranojnë as bojkot në parlamentit e jo më braktisin e parlamentit. Ne ju a shpjeguam, u përpoqëm dhe ju a shpjeguam se cila ishte arsyeja pse ne u detyruam të marim hapat tillë aq ekstrem. Dhe për fat mirë sot nuk është siç thoni ju. Sot e kanë kuptuar dhe janë kthyer aty tjetrit. Citoni një diplomat që ju ka përgëzuar për braktisjen e parlamentit. Vetëm një diplomat citoni që ju ka përgëzuar. Jo, vetëm e kanë... Një diplomat. I kam lexuar të gjithë dhe nuk kam gjetur asera. Më citoni ju një. Më citoni një. Kto janë tjetër gjë sot Paloka? Citoni një diplomat që ju ka përgëzuar. Ore, unë citoni një diplomat. Nuk citoj diplomat. Ju thoni ndërkombëtarët na kanë përgëzuar sot. Po, partnerët, po.
Citoni një. Jo, nuk thash ne kanë përgëzuar se janë parlamentarë. Dikur kanë pasur qendrim tjetër, sot kanë ndryshuar. Po kanë ndryshuar 100%. Një. Një diplomat që ka thënë. Po një, pra, më citoni një. Po citoni një. Po, pra, unë po ju pyes. Më citoni një. Citoni, citoni një. Po, pra. Nuk po më thua një emër që sot opozita kishte të drejtë që la. Nga Bundestagu, ke Bashkimi Evropian. Sa po i kërkojnë Ramës? Sepse si do një dalë një deputet apo një diplomat dhe thot shumë mirë po që latë parlamentin? Jo, reagimi është kjo që po ndjek për dit. Që i thonë Ramës bëj zgjedhje të lira, zbato 5 jershorin, zbato 15 kushtet të janë vënë, që e kanë vënë pas murit dhe e kanë futur në cep. Ata që deri dje a i përdorte dhe abuzonte në mënyrë banale, deri në parlament, dhe thonte, kur ngrinim i qështje ne si opozit, dilte pa pik turpi dhe thonte, për ju kote ngrini këtë qështje se filan ambasador nuk e ka përmëndur këtë, deri në atë pik abuzonte këj me ambasador dikur dhe me diplomatët. Sot i ka gjithë kundër. Sepse nëse ju do të ishit kuptuar se ato që ndërmorëm ne ishin veprimet e duhura, sepse me një qenie si ai që ma nxorët nga mbrapa dhe mirë ma bët që ma nxorët nga mbrapa, se vetëm aty duhet të ri, një qenie si ai nuk kishte mënyrë tjetër, se po të ishte ndryshe do vazhdonin na thonin ne. Na veni ne kushte, jo ati. Kushtet ja kanë vënë ati dhe jo ne. Po sepse ai është në qeveri. Jo, kushtet janë qarta. Ai është në qeveri. Në kushte përmendet. Dhe ju po dishit në qeveri keni pasur kushte për integrim. I cili sot është i miratuar gjykata kushtetuese, gjykata e lartë. Të gjitha këto që ne ja kemi thënë dhe kanë qenë dhe arsye pse ne kemi ikur nga i parlament. Dhe në sot do të ishit sot në parlament zoti Paloka, kodi zgjedhor do ishte i vështirë të miratohej, të ishte me 84 vota. Ju lat parlamentin dhe Edi Rama i kishte kollaj për ta miratuar dhe për ta kaluar kodin zgjedhor apo jo. Urra. Bëjmë urra tash që. Mos bëjmë urra. Po të paktën këtë urra sa konsiderojmë sukses. Që gjen për çdo gomardhik që ka bërë ai, çdo pisik që ka bërë, gjen një. Ky është fakti që them. Një absurditet për ta thënë favor të atij. Unë po them faktin. Fakti që fakti është ju lat parlamenti dhe i lat edhe të rilir Edi Ramës. Me që ikëm ne, ky mund të bëj çdo zez. Po pse ikët? Në vend që treguat. Pse ikët? Po pra po, me gjithë këtë zgjedhje, nga qytetarët shqiptarë për të qenë në parlament. Fajnë kemi ne. Ju ikët dhe ai e vetë. Fajnë që ky shkel kushtetutën, që ky e trajton kushtetutën si ple, që ky shkel çdo rregull politik, moral, logjik dhe bën çfarë do ky sikur të jetë mbret këtu, as mbreti ose edhe mbreti nuk merr përsi për ai drejta. Një opozitë fort nuk e lë, një mashtrues. Fajnë për këtë e kemi ne. Jo, një opozitë fort. Fajnë për këtë, qofse ka një faj që ky bën kështu, e kemi gjithë ne. Ti e para. Ti e para. Unë nuk jam pjesë e juaj. Po, po, kur them ti si gazetare, si qytetare, që jo vetëm nuk del të reagosh, po i gjen dhe ju justifikime. Unë i referohem faktit. Kujt faktit? Dhe unë përmenda faktin. Thash sot në parlamentet i Rama mori 84 vota për kodin zgjedhor, sepse ju lart parlamentin. Nuk duhet bëje urra, po duhet shkurje plotë. Urra thot ju ustash në asnjë moment urra. Po se ashtu e tregove ti, sigur. Unë ju referova faktin, zoti Paloka, që Rama arriti për shkakun ton. Zoti Paloka, shkeli kushtetutën, përdhunoi kodin zgjedhor, përdhunoi shqiptarët, ti po shtroj, ti tall. Urra pra duhet thënë. Dhe të gëzohemi për këtë, apo jo, se fajin e ka opozita. Se rëndësi ka që fajin të ketë opozita. Një opozita fort. Se ai nuk ka faj. Një opozita fort. E mbanën frena një qeveri. Apo ashtu. Nuk jeni dakord me këtë zotë Paloka? Po pse ç'duhet bëni me tjetër? Ju një herë në parlament, të përfaqësoni qytetarët shqiptar. Një herë thoni morët vendime ekstreme, po nuk e përgëzuan. Si? Mund thash ndërkombëtarët nuk i kanë përgëzuar veprimet ekstreme të opozitës. Ndërkombëtarët po ja tregojnë vendin për ditë, derisa doli si legend dhe tha fajin e ka BE-ja. Mbas 7 vitesh që fajin e kishte Saliu. Ne duam të martohemi. Doli që fajin e ka Europa, se nuk martohet. Kush martohet me atë lapangjos? Zoti Paloka. Ka ndonjë Kush do të thotë martuam? Po, është martuar, të paktën e thatë vetë. Ja, e gjetëm justifikimin edhe për këtë. E kisha për martesën që vuajnë shqiptarët, në fakt. Sepse kanë 8 vite, nuk kanë hedhur një hap drejt integrimit, për kundra zi po na këthen ke vizat, ky. Po na këthen tek vizat, ky.
mbas 8 vitesh në qeveri, në janar shqiptarët do marrin viza. Dhe kjo nuk është vetëm për qytetarët shqiptarë, është për qytetarët e Ballkanit dhe shtetet e bashkuarat Amerikës. Qëfar do të ditemi? A këtë një citon vetëm Ramën? Po nuk po citoj Ramën, ma. Shtetet e bashkuarat Amerikës a duhet që të plotësoj një formular nga janar i vitit kaluar. Po, pra, kjo është fakt. Dhe nuk po citoj Ramën, se kjo është fakt. Po, e kam parë dhe formulari është prezentuar para 2 vitesh. Është Shqiptarëve që do të marrin vizë sot, apo jo? Po çfarë quhet? Është një formular. Nuk quhet vizë. Edhe po t'ishit ju në pushtet, sot i Paloka, po pse po t'ishit atë formularin? Një sekond, sot i Paloka, po pse po t'ishit ju në pushtet? Fal ti. Po. Del më dot jashtë. Jo, nuk dal. Jo, nuk dal. Po çfarë do kishit bërë ndryshe ju? Si? Çfarë do kishit bërë ndryshe ju nga vendet e tjera të Ballkanit, po t'ishit në një situatë të tillë? Seriozisht e ke? Po, çfarë do bëni ndryshe? A di që ky e ka bërë Shqipërinë të ketë damkën sot si vendi ku është qendra e mafias dhe ja ka thënë departamenti amerikan i shtetit. Nuk më thyet përgjigje, çfarë do të kishit bërë ndryshe? Po ja për të, nuk do lejonim që ndodhte kjo pra. Po e kanë gjitha vendet e Ballkanit. Çfarë bën ne kur e kanë të gjitha vendet e Ballkanit? E para Serbin që e ke këtu nuk e ka. Nuk e ka Serbia, e ka formularin sa për të kaluar radhën. Është qesharak. Po po. Po pse? Po pse Ballkani si ju duket ju? Ballkani duket pa probleme ju? Po pse? Po pra, po çfarë do kishit bërë ndryshe ju, pra po të them që po të ishit në vend të Ramës, sepse po të përmend. Që Shqipëria të merrte damkën e shtetit mafioz, të shtetit që është bërë qendër e mafias, ku mbledhet mafia ballkanike, edhe më tej se aq, nuk do ta lejonim këtë. Do bënim ato që bëm kur ja liberalizuam vizat shqiptarëve. Ato që bëm 8 vite që e futëm Shqipërinë NATO, i liberalizuam vizat dhe bëm gjithë ato çfarë bëm. Ato do bënim ne, që mos vinte dita që ky t'i këfende vizat shqiptarve. Quajni, si doni, autorizim, deklarat, janë viza. Formular. Shqiptarët nuk dalin do të më si shkan dalë dhe i dje për Lulzim Bashës dhe për Partisë Demokratike, ta shi do merë një vizë. Po mund të premtoni qytetarëve shqiptarë që pasit vini ju në pushtet nuk do t'a plotësojnë më atë formular? Me 25 prill, jo, sepse që t'lash pleun që ka bërë ky për 8 vite, nuk mjafton as një dit, as një muaj. Po nuk do t'a bëni dot edhe po t'ishit në qeveri, zoti Paloka. Po vazhdo. Për sa kohë kanë të gjitha fondet e Ballkanit. Shpresoj mos ndalësh në ditë dhe ti me Erion Velin, kë ato... Për këtë duhet jesh shumë i sigurt. Për këtë duhet jesh shumë i sigurt. Nga mënyra si po e trajton, u trëmba pak se mos ndej ndaj ditë edhe ti. Por duhet shumë i sigurt. Unë do të vazhdoj të si prurje e rindjes. Unë do të vazhdoj të jem sërish gazetare përballë jush edhe pas 25 prillit, edhe pas 25 prillit. Zoti Paloka, duke vazhduar duke qëndruar sërish tek opozita, kë konsideroni problematik më të madhe ose diçka që nuk ka funksionuar në opozitën e Lulzim Bashës në një vërtetje të fundit fare? Patjetër. Ke që kur jemi ullë tu, po bëjmë gati një orë, dhe më pyt vetëm për problemet e opozitës. Dërri tani ju pyta cili ishte suksesi. Moj, po ka qeverisur, ka qeverisur e dirama të vjetë, moj. Unë dërri tani ju pyta cili është suksesi i Partisë Demokratike. Ka qënë ky dhe është ky në qeveri, jo Partia Demokratike. Se i ledzoni pyetet e mija si donë. Po i ledzoni si që thua. Dhe unë po të pyes për opozitën e ti gjatë qitë kohës kritikon e Tiranën. A do flasim pak edhe për Partinë Demokratike? Sepse ti për problemet të opozitës, ndërkohë që jemi opozitë. Problemet shqiptarëve nuk vjen për opozitën. Nesër do jeni në qeveri me zotin Paloka, në qoftë se nuk i gjeni asnjë problem. Atë nesër kur të jemi në qeveri fillon na gërmo dhe na gjet defektet, se kjo është detyra e gazetarit. E para, dhe ta them me që kam punuar dhe unë ja 10 vjet gazetar. E para është t'i gjej dhe t'i bëj opozitë. Jo opozitë mbase, po oponentë qeverisë. Ja kemi bërë në çdo moment. Dhe jo opozitës. Ja bëjmë në çdo moment. Sepse është e turpshme ti bësh. Ti bësh opozitë opozitës. Unë po ju pyes më zoti Paloka, nuk po ju bëj opozitë. Dhe po them, a ka ndonjë gjë që po më akuzon? Jo, kjo është përgjigjja ime. Okej. Mos them se një problematik. Dhe apo edhe këtu jam prapë me i keqë unë sa i që i fyën gazetare, i fyën, i postron, a i atje. Unë nuk besoj se po të fyë, për unë thjesht po ja përgjigje. Në asë një moment nuk hoqa paralele. Darë kjo, edhe jo në duhet. Sa asë emrin se kemi nësoj. E dhe ka të vinë unë e ka medi, që... Shkurtimisht të dyve njësoj. Jo, jo, shkurtimisht ati, se unë shkurt gjatë shumë a ka vënë baba. Zoti Paloka. Këta që ndrojnë emrat, këta kanë probleme. Zoti Paloka. Po. Mund të krijojë problematik në elektoratin e Partisë Demokratike nëse do të jeni në të njëjtat lista me Lëvizjen Socialiste për Integrim, pra emrat e tyre brenda, ndërkohë që pas 8 vitesh në opozitë mund të ketë shumë nga ata njerëz të cilët presin që investimi i tyre brenda Partisë Demokratike të përkthehet në një mandat deputeti, le të themi. Ju thash që ne do të gjejmë formulën më optimale
për të marrë çdo vot të opozitës, dhe opozita sot sigurisht që Partia Demokratike është partia kryesore dhe më e madhe, por pjesë e opozitës janë gjithë këto aleat me të cilët ne thash me 25 prill do t'i thyejm brinjët Edi Ramës, Erjon Velis dhe gjithë tyre, politikisht e kam, por në qofse ata do tentojnë bëjnë një loj nga ato që është mësuar të bëjë Rama, do ja thyejm edhe në kuptimin më të parë të fjalës, qofse do tentojnë shtrembrojnë votën e shqiptarëve. Në zgjedhjet e 25 prillit? Kjo do të jetë fryma që shqiptarët duhet shkojnë të votojnë lirisht, t'i lënë shqiptarët shprehen dha këta do shkojnë në shtëpi. Tha nga ta në burg. Po kjo i lihet për të parë elektoratet. Si? Kjo i lihet qytetarëve për ta zgjedhur në datën 25 prill. Po prapë qytetarëve, atë po them, ti lejojnë qytetarët të votojnë lirisht. Kaq. Dhe do t'i thyejm brinjët politikisht. Dhe ju do të njihni çdo rezultati lejojnë, në 20. Nëse mendon se me këto lojrat që po bën, që i merr familjen e ndan një e çon gruën e çon në Dibër, burrin e çon Sarand, fëmijët i çon Durrës, me këto pisliqet, me ndryshimet që bëri kushtetuese me DMX do ndalonte formulën dhe do na krijonte këto problemet që ju po i përmendni me pyetje midis opozitës. Të gjitha këto lojra, qofse do mendon se kësaj aventure do t'i shkoj deri në fund, edhe ditën e zgjedhjeve, për të shtrembruar totalisht, se ti mund marrësh në qeveri, mund të kesh avantazhe dhe me lojrat e tua me këto mund marrësh edhe 2% më shumë mund të manipulosh, po të ndryshosh 20% me 80% që ke kundër, kjo pastaj është e patolerueshme dhe prandaj thash, nëse do tentoj të bëj këtë, do ja thyejm brinjët jo vetëm politikisht, po dhe në kuptimin më të parë të fjalës. Si. Nuk e dini ç'do thotë thyejm brinjët. Në kuptimin e parë të fjalës. Po sigurisht, nëse nuk do i lejoj shqiptarët votojnë dhe do kërkoj të shtrembroj votën e shqiptarëve, edhe hunj do kapet. Për këtë mos ketë dyshime askush. Zoti Paloka, do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve kur ai të dalë pas 25 prillit? Kur do fitojmë 80%, si do ta njohim? Në çdo lloj rasti do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve? Po, janë lojra të vjetra këto, kanë kalu këto lojra gazetareske, dala boje. Në çdo lloj rasti do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve? Kam punuar dhe unë 10 vjet gazetar, kam pa dhe ca studio, kështu që nuk do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve nëse Partia Demokratike dhe aleatët arrin të qeverisin pas zgjedhjeve të 25 prillit? Se kuptova pyetjen. Pra nuk do ta njihni rezultatin? Po, nëse nuk arrini dot të qeverisni. Nuk do ta njihni rezultatin? Do marrim 80 mandate minimalisht. Po nëse nuk merrni 80 mandate zoti Paloka? Vëm një bazë bashk. Po, me çfarë do ta vendosim bazën? Si dush. Do të largoheni nga politika nëse nuk merrni 80 mandate? Do iki Rama dhe do iki me vrap. Nëse nuk merrni 80 mandate zoti Paloka. Velisë nuk do ta harroj dhe Velin. Nëse nuk merrni 80 mandate. Dhe kam vendin në burg e kam vendin. Jo do ikin nga politika. Ata nuk do ikin unë nga politika, që kam 30 vjet dhe nuk më gjen dot kaq asaj pleu që merr gjithë ditën me propagandë. Nuk mund të ikin unë, se po të ikin unë nga politika, kur them unë, nuk e kam personale. Kam 30 vjet në politik dhe një pisti kaq nuk më gjen dot ata që gërmojnë gjithë ditën. Sa të punë bëjnë ata, s'bëjnë punë tjetër. Kanë i tuf me bastard që rinë gjithë ditë në Facebook dhe sajojnë e bëjnë. Mirë. Pistike, jo, mirë, jo. Dhe ikin ata nga politika. Se po erdi puna që tiki unë nga politika dhe të rinë ata, bëni mirë tiki një gjithë nga Shqipëria pëste. Jo, thash nëse nuk do të merë një 80 mandate cili ishte bastin. Po erdi puna që të vi puna që tiki unë nga politika, tiki Jorida Tabaku nga politika, tiki Flor Mima nga politika, tiki Monspau nga politika, tiki Lulbasha nga politika, tiki gjithë të emra dhe tjerë, Aldo Bumqi nga politika, ata që janë sot në PD. Dhe që gjithë mund tiki nga politika në i momentu, zëtë i përnë, nuk është të humbje, tiki nga politika se do humbje, si që thatë ju, vi puna që ne për balë tyre të humbim dhe detyrohemi të ikim ne që do t'ishtë fatkesi për ju. Nuk merë një 80 mandate të arsishta. Do ishte fatkesi akoma më e madhe për ju, jo për ne. Fatkesi për qytetarët shqiptarë është mos përfajsojnë si shtuet në parlament, jo me emrat përveqë. Unë mund t'iki nesër, se nuk e kam jetën të pafundme. Do vit dita, do ikë dhe unë nga politika. Ta thash në atë kuptim që bërë t'i pyetjen, që nëse vjen momenti që ne, këta që përmënda unë, të detyrohen t'ikin për balë Edi Ramës, Arbena Metaj, Beqes, Erjon Velis,
ta ulan balës, Elisa Spiropalit, e gjithë ta Meralës, po t'i përmënd gjithë, po detyrohemi ne t'ikim për balë tyre, fatkesia është e juaj, jo jona. Zoti Paloka, do ndalemi një hapësirë shumë të shkurtër reklamash dhe më pas do ndalemi me disa sondazhe që kemi bërë në Instagram. Si këto pyetje do janë dhe sondazhet, me siguri.